Tani vetëm sa ka ardhur vapa, ndërsa sprovat veç poshtohen. Cila është këshilla juaj për të rritë dhe të rejat? Këshilla ime është që të evitojnë sa më shumë lëvizjen në për rrugë dhe në për tregja. Sidomos lëvizjen pas dite dhe në kohën e akshamit apo në darkë. Sepse lakurisia është te mase. Ka marrë për masa të frikshme, Zoti na ruajt. Dhe në qoftë se njeriu lëviz shpesh në ambiente të tilla, dobësohet besimi i tij. Dhe ndoshta mund të bjerë edhe në haram me Zotin na ruajt. Prandaj, në mënyrë që të ruaj veten e tij, duhet që të qëndrojë në shtëpi, të shkojë në xhami, apo të lëviz në ato ambiente ku edhe në qoftë se ka harame apo lakurisi, ka më pak se sa në vendet e tjera. Pra, të kemi parasysh që në vendet apo ambientet ku ka haram me shumicë, ku ka shumë lakurisi, të lëvizim sa më rrallë dhe mundësisht të evitojmë lëvizjen në ato vende. Në mënyrë të veçantë, detruhemi nga plazhet, nga ato vende ku lakurisia është më e madhe.